Unë mendoj që tash është një moment vendimtar Kosovë ku secili njeri që ka protestuar me vite tëra kundër asociacionit, secili prej aty në 200.000 njerëzve që e kanë nënshkruar peticionin më të madh në historinë e Kosovës e që ka qenë kundër asociacionit, është koha që krejt qita njerëz dhe edhe njerëzit tjerë që kur si kanë besu e si besojnë asot Albin Kurtit, me u bo bashk dhe me dalë me protestu, po aq fuqishëm sa kemi protestu në të kaluamën, e kam fjalën për protestat e viteve 2015 dhe 16, e 17 e tuti, dhe me vazhdu me i bo këto protesta, sepse asociacioni është qaj që ka qenë atër, është edhe kjo që vjen sot. Dhe nëse ndikur jemi qu e kemi mbush sheshet e Kosovës me njerëz kundër këtij asociacioni, e kemi obligim qytetar me u qu edhe sot e me protestu kundër këtij asociacioni. Qysh s'kan pas drejt me nërbo këtë asociacion politikan të kalum, kur far drejt e s'ka as Albin Kurti me nërbo. Edhe pse i ka marrë, jo 51, 80% me i marrë Albin Kurti, nuk ka drejt mi alon Kosovës një asociacion e një autonomi mrena saj, e me alon Kosovën në raport të varësis e të negocimit vazhdushëm me Serbinë. Nuk ka drejt mi apo Albin Kurti kjo këtë punë brezit tartëshëm, edhe nëse i merë 100% vota. Pra ndaj është e domosdoshme me fillu sa ma shumë aktivitet opozitar, protesta në për rrugë, aksione, demonstrata, për me e ndalë asociacionin, mos me leju me ndo, dhe para bashkësisë ndërkombëtare me shku me një platformë tjetër, e cila e zgjidh problemin e Kosovës me Serbinë. Mos të keq kuptohemi, na nuk jemi kundër kompromisit, as kundër negociatave, po na jemi me zgjidh një herë mirë këtë problem. Me dhonë, çka do që ka nevojë me dhonë na, në këmbim të zgjidhjes përfundimtare të njohjes pe Serbisë dhe me mbyllë këtë problem. Nuk kemi mundësi edhe mas 20 vjetëve me folë me Serbinë për çështjet Kosovës. E Na qartë. vyn me te i kalu këtë problem që me ecë për para si shoqni, e jo me metë sot, domethënë, ende duke i vujt pasojat e vendimeve të gabume qoftë Albin Kurtit, qoftë cili do politikan kaluën në E Kosovë. qartë, zotit Asi, që vetëm ta marrë edhe një mendim nga ana juaj, po për shkëmbimin e teritoreve, se kemi asociacionin e pasaj edhe shkëmbimin e teritoreve. Qëfar mendoni ju, apo edhe partia juaj, sa për këtë kësaj? Po, deri tash e thash Po, pikrisht mirë po, a do t'jeshit ju pro pra e shkëmbimit? vetëmja alternativë sot për me zgjidh mirë problemin mes Kosovës dhe Serbisë është ripërcaktimi i kufive. A është ky mendimi Ripërcaktimi i juaj, kufive apo i e PSD-s si parti, që ta kemi të qartë? absolutisht është qëndrimi i PSD-s tash e 2 vite gati që na e thojmë publikisht që na jemi pro ripërcaktimit të kufive dhe kjo është mundësia e vetme për me zgjidh problemin me Serbinë pa ja lënë Kosovës mbrenda shtetin jo funksional, pa e rritë dhe matutje nacionalizmin e të dyja palëve, pra pa e bosnjëzu Kosovën, e vetëmja mundësi është me bori për caktimin e kufive, dhe kjo e E zgjidhë qëfar edhe forme do problemin të e bëj shqiptarët të vijës për ripërcaktimi i Shengës, kufive që si pas janë jush? njerëzit pa A do diskriminu duhet që të Balkanë hiqet veriu, apo qëfar loj, për qëfar përcaktime të kufish po bëhet fjalë? të mirë. Na jemi të folë për ripërcaktim kufive ku Serbia do t'i merte 3 komunat që edhe ashtu na nuk kemi kontrol atje, Të që jemi të cilat folë për janë? Sobi Potokun, Leposavicin dhe Zveçanin, kurse Kosova do ta merrte pjesën e banuar me shqiptar pra Luginën e Preshevës. Tash unë nuk do të flas këtu për detaje, mirë Mirë po po, si parim, mirë po, ky do të ishte kur po e krahasoni me zgjidhja, pastaj asociacionin detajet do